Shikues të dashur, të pasion e profesion, u rikthyem nga bloku i dytë i marketingut e tashmë është koha që t'i ftojmë këtu në studio disa mysafir shumë të veçantë. Sot kemi kënaqësinë të kemi në studio përfaqësues nga shoqata bjeshkatare alpiniste Gjeravica, një ndër shoqatat më të njohura në vend për dashurinë ndaj natyrës, bjeshkëve dhe aventurës. Me një histori të gjatë dhe një rol të rëndësishëm në promovimin e alpinizmit dhe turizmit malor të Kosovës, ata sjellin jo vetëm përvojë, por edhe një filozofi jetese të lidhur ngushtë me natyrën. E sot do flasim për pasionin e tyre, sfidat, aventurat dhe ndikimin që kanë në komunitet. I mirëpresim këtu në studio, edhe mysafirët tanë. Mirë se na erdhët. Është kënaqësi e madhe që t'ju kem këtu, urdhënoni, uluni në tryezën tonë, në sofrën e fejas. Pra i kemi mysafirët nga Peja, këtu bashkë mua është Raif Zikollit dhe besoj që zotri Raif na prezanton edhe me të ftuarit tjerë këtu në këtë tryezë, në pasion e profesion. Mirë se na erdhët edhe një herë dhe ndoshta fillimisht më na tregu pak edhe për origjinën dhe për themelimin e shoqatës alpiniste Gjeravica pas prezantimit të miqve. Faleminderit për ftesën. Së pari, në krahun e ju i të majtë është Besim Turjaka, muj me thonë dërë bjeshkatarët matë vjetër që është në shoqat. Gramos Halili, Gramosi ka qenë një kohë dhe kryetari shoqatës prej vitit 2016, po ashtu e kemi edhe Dafina Gashin, një alpiniste që është bashkangjitur në çdo aktivitet të shoqatës tonë, si edhe unë Raif Zikolli. Është shumë kënaqësi në kryetari i shoqatës. Është shumë kënaqësi të kem këtu, po besoj që edhe jeni turitur, që e keni marrë tërë këtë rrugë nga Peja në Prishtinë. E shohim në fund të naturisë. Me zë po pres me i pa edhe pjata që na sjellin pashtriku bashkë me Liridoni, një të përgatitur diçka shumë të shishme për juve. Ndoshta më na tregu pak për fillimin e themelimit të shoqatës edhe si ka filluar ndoshta rrugtimi i krejt kësaj pune të palodhshme t'juaj, por edhe këtyre aventurave që i bëni. Do më thonë, shoqata bjeshkatare Gjeravica daton qysh nga viti 1928, do më thonë është ndër shoqatat më të vjetra në rajon. Kom derin me prezidentu këtë shoqat, ka një historik shumë të madh. Sipas arhives që e disponon shoqata jonë, shoqata është themeluar nga një pasionant sloven, i cili në vitin 1926, 27, 28 ka qenë duke punuar në Pej, në sistemin bankar dhe në ndërtimin e kurullave, sipas historikit, gjithmonë referohemi historikut që e kemi në shoqat. Ai ka pa në Pej kur ka ardhur, ka pa bukuritë natyrore, ka pa bjeshkët dhe potencialin e zhvillimit të bjeshkatarisë në qytetin e Pejës dhe është angazhuar dhe pas tentimeve diku afër një vjet e gjysmë ka tentuar me themelu shoqatën dhe në vitin 1928 diku kanë qenë diku 6 themelues, ndërta kanë qenë edhe 2 shqiptarë që është një nder shumë i madh dhe kanë themeluar shoqatën në Gjeravica në vitin 1928. Në atë shoqatë kanë qenë edhe deri në vitet e 60 ka qenë edhe skijimi edhe bjeshkataria kanë qenë bashkë pjesë e Gjeravicës. Gjeravica ka një emër shumë të madh, është njoftur në gjithë Evropën, jo s'po foli veç për në kohën e Ish Jugosllavisë, po në Evropë ka pasur një emër shumë të madh. Në ato mundet pak edhe Besim pak më na tregu pak se ne ndoshta me cek se kemi një arhiv shumë të madh dhe vitin e kaluar fal një projektit të komunës kemi filluar ndërtimin e muzeut të bjeshkatarisë që është një risi në Kosovë dhe në region nuk ka muze të bjeshkatarisë, pra fal iniciativës shtytjes e Besimit edhe shtytjes të disa anëtarëve të kryesisë të Gjeravicës kemi arritur me bind komunën me investu në ndërtimin e muzeut të parë të bjeshkatarisë në qytetin e Pejës. Po besoj që është e rëndësishme edhe për të gjithë ata bjeshkatarët e ri që të shohin edhe historinë edhe të shohin më shumë gjëra rreth kësaj pune të palodhshme deri sot, që nga vitin 1928. Unë me profesion jam ekonomist, kam punuar në disa ndërmarrje, kam pasur edhe firmë teme, po pasionin bjeshkatarinë e kam bërë profesion tash kohën e fundit. Diku afër që 13 vite edhe profesion e kam bjeshkatarinë, jam pjesë e Federatës Bjeshkatare të Ngjitjes Sportive, jam në komisionin e shtigjeve, edhe kështu në Pej kam punuar mjaft, kam punuar edhe në Kosovë, Shqipëri edhe në Malzi në identifikimin e shtigjeve, krijimin e shtigjeve për turizëm dhe këto që kemi punuar në komunën e Pejës, këto shtigjet dhe si më thonë paketat turistike kanë pasur një
një sukses shumë të madh dhe kemi thellur shumë turist. Falë asaj na kemi nxjerrur si shoqat shumë guida që punojnë sot në ato shtigje, ju kemi bërë kushtet turistëve, ju kemi bërë kushtet të guest house-ave apo shtëpive malore të cilat janë përgjatë shtigjeve, e kjo është falë punëve që kemi bërë ne si shoqata të Pejes, falë zyrës të turizmit në Pejë, kemi pasur një vizion dhe kemi arritur. Pra Peja është qyteti numër 1 në Kosovë për nga turizmi që prin në Kosovë. Po cili është misioni kryesor i shoqatës sot? Unë, kur kemi marrë në shoqatë Gjeravica, kemi qenë zbashku me Gramosin, kemi marrë kanë japur shumë kontribut të madh, shumë gjenerata në ato, duke filluar qysh nga vitin 1968. Ne kemi ardhur kemi pasur një ide që sa më shumë të rinj me angazhu në shoqatë. Edhe ashtu kemi bërë shumë ekspedita jashtë shtetit, apo ture që kemi dalë, tonë kohë me mundu gjinin femnor edhe rinin me motivu më ardhë, pa pages, pa gjitha pa bukurit e Kosovës, Pejes, pasportit Kosovës, regionit, po kemi bërë ekspedita dhe jashtë shtetit, edhe jemi munduar shumë që rinia me marë atë dashnin e bjeshve, edhe kemi arritur me sukses. Sot faqë shoqatës tonë, afër 80% guidave që punojnë në Kosovë kanë kaluar në për shoqatën tonë, janë njoftu me shtigjet, janë njoftu me kulturën e turizmit, si me thonë, edhe sot punojnë, gjenerojnë të ardhura gjatë sezonës së verës, gjenerojnë shumë të ardhura të mira materiale nga kjo punë. Po sa antar aktiv jeni sot? Shoqata deri tash ka kaluar sipas arkiveve, sipas statistika, afër 37-8.000 antar ka kaluar si antar të Gjeravicës. Kështu aktiv me të thonë që janë afër 200, po antarësi që paguajnë ka shumë a shumë, edhe na bën më krenu që kemi si antar të ri, të vjetër, të farmosha dhe gjinive. Po çfarë do të di një fillestar para se të nisë bjeshkatarin? Një fillestar, unë zakonisht kur mundohem kështu, kur mundohem me bo farë organizimi, i ftoj këta të ri që vinë, merë një farë shoku dhe diçka dhe dalim farecje ma të letë, edhe ne i tregojmë që ka i vymë prej pajisjeve me pas, që janë standardet e shenzimit e maleve, orientimin, që tash falë disa pajisjeve, për para na kemi punu shumë me harta dhe me busull, po tash falë pajisjeve në telefona kemi shumë programe që kanë shtigjet e jonë në pajisje, në programe, edhe duhen me pas motivim ata vetë. Po, sa është të zhvilluar kjo kulturë në Kosovë? Po besoj që gjatë viteve tashmë veç ka filluar, ndoshta të zhvillohet edhe më shumë, se një kohë, më duket që ka pas edhe një zbehje. Unë më me thonë kështu, do me thonë, pandemia ka qenë një shtyt, pas pandemisë kemi një evolvim shumë të madh të bjeshkatarve që kanë dalur në bas pandemisë. Do me thonë, edhe pra pandemisë ka pasur, se unë jam pjesë edhe federatës, që afër 10 vite jam pjesë edhe federatës bjeshkatare, kemi pasur shoqata që kanë pasur antarësi të mjaftueshme, po pas pandemisë kjo është ngritur shumë. Po unë më thonë që Peja ka një traditë në këtë drejtim, sepse shumë vite çdo pejon mund është mi thonë që është bjeshkatar, çdo kush ka do në bjeshk, se kemi fatin që jetojmë në afërsitë të bjeshkës. Për shembull, Peja ka në altësimi ditare prej 500 deri në 520 metra, na për një orë mrim në 1000 metra në altësimi ditare nga qendra e qytetit, dhe pini kafe në qytet, edhe mundem me dalë në hiking për një orë jemi 1000 metra në altësimi ditare. Mund të them kështu lirisht që Peja është një nga vendet më të bukura, kështu e kemi me të vërtetë të veçantë, për nga natyra. Po besoj që edhe ushqimi është gati, tash edhe pashtriku po vjen me pjatat e tij, edhe liridoni po e bën gati. Vazhdojmë me bisedën, po cilat janë ndoshta ato destinacionet më të bukura që ju i rekomandoni? Apo nuk mundeni me i ndo? Përveç Pejës. Mos bëhem lokalista shumë. Kosova ka shumë bukuri, unë ka me punu në çdo pjesë të Kosovës, me esën çdo bjeshk, po bjeshkët e nemrën e kanë një veçori, e kanë atë egërsinë e vetë, e kanë atë janë të vizhë, edhe kemi shumë review nga shumë turist që janë shumë të kënaqur me bukuritë e bjeshkëve të nemura.
Do me thonë është shtegu Pixo Balkan, është një shteg që është mes 3 shteteve, është Kosova, Mali Zi dhe Shqipnia. Është shteg i gjatë afër 192 km, i bëhet për 2 javë ditë. Do me thonë Peja është si piknisje nga ana Kosovës, Plava dhe Gusinja është nga Mali Zi dhe Shkodra është nga ana Shqipnisë. Është shteg që ja ka kthy namin e turizmit të qytetit të Pejës, me thonë kështu definitivisht. Edhe review që na vin nga ky shteg ka bën ngritjen e turizmit të qytetit të Pejës, ka ndryshuar strategjinë e turizmit të qytetit të Pejës, më thon kështu definitivisht. Po falë ne si shoqat ne merrem edhe me projekte. Para 4 viteve ishim një pjesë e një projekti të Bashkimit Evropian të thirrjes IPA 2 dhe ishim koaplikant me një organizatë nga Prishtina dhe aty pata insistuar me bën një buxhet për një festival në qytetin e Pejës. E ne si shoqat kemi menduar pak meandru pak trendin e organizimeve që i bëhen në Kosovë, edhe kemi organizuar festivalin Peja Outdoor, që si vjet është edicioni 3 i festivalit. Është festival i veçantë, do me thonë me gjitha aktivitetet që i ofrojnë shoqatat dhe komuniteti i Pejës. Do me thonë janë afër 40 aktivitete, do me thonë zhvillon për 3 ditë ato aktivitete. Kur fillon? Fillon në muajin këtë vit është prej datës 11 deri me 14 qershor. Do me thonë janë diku afër 40 aktivitete. Si vetë kemi edhe garën e vrapit malor që mbahet për herë të parë në qytet të Pejës. Do me thonë duke filluar nga hiking, ngjitjet në Shkambi, via ferrata, zipline, paraglidizëm, peshkim, ciklizëm malor, ciklizëm rural. Po rëndësitë e veçantë kemi jep edhe aktiviteteve për fëmijë, si është kampingu për fëmijë, edukimi i fëmijëve të ri. Është një festival që ka ndru konceptin pak të turizmit në Pejë dhe i ka jap një frymë tjetër qytetit të Pejës për ato ditë. Edhe ka shumë interesim nga shtetet e rajonit, si duke filluar nga Bosnia, Kroacia, Slovenia, nga Evropa, për me qenë pjesë e këtyre aktiviteteve. Kjo është një risi që mu i me thonë kështu pak, edhe në mramje kemi pasur vitin e kaluar muzikat në shesh të qytetit me masa shumë të mëdha, deri afër 20.000 vetë kanë qenë në shesh të qytetit, po mundohen pak që me ndru pak atë konceptin muzikave pak që kanë ma emra artistat mi sjell. Po besoj që është kënaqësi e madhe edhe për gjithë të pranishmit, sepse pas ka edhe aktivitete të shumta. Por besoj që Mali nuk është gjithmonë i mirë. Ka besoj edhe rreziqet të ndryshme të cilat ju përcjellin gjatë ngjitjeve apo gjatë aventurave të ndryshme aty. A keni pas ndonjë eksperiencë që ju ka rrezikuar jetën ndonjëherë juve, apo ndoshta edhe dikujt tjetër që ka qenë? Për fat të mirë, deri tash që jam aktiv në Bjeshk, që një afër 17-18 vite, nuk kam pasur rast kështu diçka që me thonë që ka qenë për rrezik, po kam pasur shok ose kolegë që kam pasur aksidente. Unë për veti nuk kam një provojë të tillë. Mundet me folë edhe besimin, se besimi ka qenë ato vitet kur s'kam pas, se tash në këtë kohë kemi pajisjet e mira, kemi edhim... Nëse mundem edhe mikrofonin, të na flas pak për këto rreziqet malore, aksidentet malore. Unë muj me thonë se tash kemi pajisje, kohën mundem me shiqu, e përpara ka qenë ma problem, kanë qenë pajisjet ma të dopta, po tash fal pajisjeve që kena ma të mira, kushteve meteorologjike që mundem i parapri, unë për vetë s'kam pas të lashëm. Du me të cekë që tash para një muaj e gjysmë, 2 muajve ishim në Hajle. Hajle është një ndër majet më atraktive në komunën e Pejës, edhe është në pikën kufitare me Malin e Zi. Aty ishim nga ana Malit Zi, e bënëm ngjitjen dimrore, është një farë date që i kushtohet një alpinist nga Noj Pazari që ka vdekur aty, edhe aty ishim bashkë me të ndjerin tash një bjeshkatar nga Rozhaja. Ngjitëm aty të majën, ishtin kushte shumë të mira, afër 200 bjeshkatar nga gjithë regioni ngjitëm majën e Hajlës. Pas 3 javë çaj që udhëshke aty të ekspeditën, pas 3 javë ka pas aksident me do musafir kroat në munë majën e Hajlës, ka vdekur aksidentalisht nga maja e Hajlës. Do me thonë shumë të kushtet atmosferike kanë qenë të dopta. 3 ditë kanë tentuar me ngjitë dhe dritën e tretë kanë pasur mjegull dhe erë në majët e Hajlës. Ato strehat apo balkonat që i bëhen në maje janë shumë të rrezikshme dhe kanë plasarit një pjesë e asaj dhe ai ka ra diku afër 300-400 metra në hunë në anën e Malit të Zi.
Po ndoshta më na tregu pak edhe dallimet, si që tha edhe zotri Raif, ju keni sa vite, shumë vite në këtë punë. Ndoshta më na tregu pak se si është dallimi sot dhe kur keni filluar ju ndoshta. Dallimi është jashtëzakonshëm. Ty fillu prej kohës, do të thonë kur kemi filluar në aktivisht më marrë me bjeshkatari, o ko një periudhë ertë Kosovës, sportet nuk kanë mujtë më zhvillu në mënyrë të rregull, kështu që na si një grup entuziastësh i kemë formu klubet, që është më thonë, paralele, si shoqëri paralele. Nuk shme majtë mikrofon. Më thonë, ideja jo në thonë, mos mu pasivizu se bjeshkataria është dashni, është pasion, nuk është sport, edhe peja gjithmonë, edhe krejt shqiptarë në përgjithësi e kanë dashtë natyrën, kështu që vështërësit jonë konë të mdoja, pajisje nuk ka pas, na kur kem tentu me organizu një rut për Argentinë, o dasht me muj, me prit me në arë literatura prej Amerikës, për shkak me di specifikat e bjeshve të Akonkaguas e tjerë. Dhe më thonë, sot është mundësia shumë më e mirë, është shumë më letë me marrë një informat, mandej një orit janë i gjenë njeri për 2 sekonda, i gjenë specifikat, morfologjinë e bjeshve, na o dasht, nëse kem dasht me bonda një rut dimrit, o dasht me shku verës, me studiu një bjeshk, me pa që shë e mundet me ndodhë dimrit. Edhe qëtojnë rëzishet që neve na u kanë shfaq, për shambull, në rastës se më konë verës një bjeshk, se kem ditë gjatë rreshive atmosferike, janë kriju strete e borës edhe ato e rëzishe edhe temperatura edhe koha, klima janë rëzishe potenciale. Thonë janë një 20 vjetë e kem bajt gjallë bjeshkatarinë e pes, unë jam një ndër shokë që ata kanë qenë shumë ma pasionanta, shumë ma profesionista, po fatmirësisht t'i kom taku që asaj periudhës. Po cila është ndoshta përvoja më e paharueshme gjatë krejt kësaj kohe? Përvoja më e paharueshme pare pyetje për rreziqe. Vetë rreziku e bën bjeshkën joshse, e bën si sport atraktiv. Më thonë, nëse s'ka rrezik atëre nuk ki joshe, nuk ki ngasmim. E kem pas një periudhë jo të mirë, po fatmirësisht pa pasoja bjeshkën e Mariashit, është një ndër bjeshkë më të vështira për mungjit, edhe na si shok kem vendos natën mungjit. E kem bo disa herë ditën, po kem vendos natën, edhe kem ngjit ka pjesa veriore. Pjesa veriore është jashtëzakonisht e pa përshtatshme, domethënë nuk preferohet pa siguresa, pa litar, ne ngjit thjesht me patika, pa kpuca të mira, pa litar. Freestyle. Edhe plus pa ndryshim, domethënë s'kem pas llampa dore. Edhe marr një moment, është një pjesë jashtëzakonisht e keqe, marr një moment ku ke pas për shembull 1 metër e gjysmë u shkput prej një gurit me rangurin tjetër edhe aty kem pas hamendjet mëdhaja. Gjatë ulljes me pushu, rrypat e pantolla na kanë ndërpret qarkullimin e mirë gjakit. Edhe kur e ngrit me kalu, edhe ka qenë terë, edhe një farë presioni, edhe pjavë një shokis po shok kur gjo. Tha gjuhe mëra shtal shok, edhe tha dhe rrypat ta kanë nëzonë qarkullimin e gjakit. Edhe ko një periud ndoshta 5-6 sekonda ku jem hamend, a me dal ka ajo pjesë, a mu këty. Mu këty është periud 5-6 orë. Por më lëshu ishtë një farë një adrenalinë pa përshushme, po vetë rrezike e bën bjeshkën atraktive. Atraktive, po. Po çfarë ju motivon që të vazhdoni gjithmonë? A motivon? Apo flisni pak? Shoqënia, grupi, atmosfera e mirë që i kemi në shoqat, adrenalina, qëstësi kryesorja. Kretë këto, bashkë me mbledhje, bëjnë një motiv shumë atë mirë. Ma herët folja edhe për trinjt, po besoj që tashmë ka edhe shumë interes se viteve të kalume. Zotri Raifi na tregoi që nga pandemia ka ndryshuar gjithçka edhe ka interes më të madh. Po të flasim pak për trinjt. Sa kanë qef që të vinë dhe ndoshta të merren me këtë punë. Ta lavdojmë pejen edhe pak? Lavdoje lirisht. Kështu, mundi me thonë që në shoqatën tonë kena antarë, femnën më të re në botë,
femna me erë në botë që i kanë zhitë 7 majet 7 kontinenteve, dhe më thonë Seven Summits atë që është njën, është Mrika Nikshi dhe Arjanit Nikshi që janë antarë të shoqatës tonë, që kanë fillu dalet e para që kanë bërë në Bjeshkë, kanë fillu me neve dhe prap janë me neve, dhe më thonë Mrika ka qenë 19 vjeçare, as 18 vjetë që ka pas kur i ka kry 7 majet e 7 kontinenteve, dhe më thonë kjo është një motivim për krejt. Ka 3 që janë arë kom djallin, si temin, me 4 vjetë e gjysë që kanë gjitë majën e Gjeravicës, Tajles, me 7 vjetë e kanë gjitë majën e Jezercës, do me thonë maja e Jezercës është në majët ma teknike që është në Evropën, këtë pjesën e bjergëve të nemura, në mare dinarike, do me thonë me 7 vjetë kanë gjitë, kur i shetit ata 3 që dalin natyrë, unë e thëmë, është interesant, kur ishim në ekspeditin në Ararat, kishim ekspedita bëjt për 36 vetave, do më thonë kish prej moshës 17 vjeçare deri në 72 vjeçare. Tash ti mundesh me marrë farë koloritit njerëzve ka aty. Edhe çfarë garancie madhe me i parë. Do më thonë, kemi bo camping bashkë, kemi ngjitur majën bashkë, ka pas ato problemet gjatë rrugës, problemet e lartësisë ato janë sfida që nuk harrohen. Do më thonë, këto organizimi i ekspeditave është interesant se mundohem i motivu të gjithë. Unë kur mundona, këtë ekspeditat që a i bëj mundona 2-3 muaj për para me nga mbas sponsorave, po këshirën për bojmë pa para me u bo qëtëve trive, qëtëve femnave, që me mbajt një farë kulture, edhe ajo po ka sukses gjithë organizim që e bojmë, po ka sukses që ata tri të një për i binë 3 tjerë dhe po mbajt shoqata. Do me thonë, tash na po kalim në atë stazën e vjetërve, një nëngë të me trive pak. Po pësoj që është nacija madhe për juve kur ishen e tri që më knash mas shumë ti. I marin dhe shumicën e punve në dorë. Po, sa ka rëndësi ruajtja e natyrës në aktivitetet e juaja? Ne si shoqat ato e kena primare se na punojmë, jemi të kyshun shumë projekte, do me thonë në ruajtjen e natyrës, markimin e shtigjeve, hapin e shtigjeve, ne çdo vit në fillim në prill, tash do me thonë në ditën e tokës, kemi aktivitetin për pastrimin e grykës së rrugove apo do shtigjeve që janë afër komunës së Pesë, po ashtu kemi filluar nga para 2 vite edhe mbjelljen e fidaneve, do me thonë një javë kemi pastrimin e shtigjeve apo grykës së rrugove, javën ardhshme bëjmë edhe mbjelljen e fidaneve përgjatë shtigjeve, përgjatë në shesht të qytetit që aty kryesisht marrin fëmijë nga shkollat fillore, prej klasës së 6 deri në klasat e 9, edhe mundohem që aty në fund mi dekoru me ju japim kartelet e shoqatës tonë, që janë pjesë e shoqatës tonë, ju japim farë pajisje, diçka, farë majice, apo diçka shajnë nga shoqata dhe në fund farë ushqimi, edhe për çdo vjet po është më interesant, edhe për çdo vjet pyesin kur ka mu mbajt ky aktivitet. E kjo po më knash shumë. Edhe ajo entuziazmi që e kanë. Po ku e shihni zhvillimin e alpinizmit në Kosovë gjatë viteve të ardhshme? Do në më jafru zvitrës. Përshëndetje, mas pari faleminderit për ftesën. Që shpeshojmë këto hapa që po shkon zhvillimi i aktiviteteve i shoqatës tonë, po shpresojmë që Tharajifi do në më jafru zvitrës. Kena bukurit noja, interesi është shumë i madh, sidomos i trive, dhe po shpresojmë që s'kena mundojnë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e Pasion e Profesion. Tash është koha të provojmë edhe ushqimin, nëse nuk keni diçka për fund me shtu. Ftojmë me qenë pjesë e festivalit edhe me na vizitua dhe në shoqat. Edhe me pa punën Besimi që ka bo për muzeun e se Besimi është... Me shumë knaqësi. është me profesion arkitekt edhe ka bo një punë të atashme për këto rregullimin e muzeut të Pesë, do me thonë... A ti tregojmë edhe njerë datat e festivalit, gjithashtu t'ju tregojmë edhe të gjithë këtyre kolegëve që i kemi këtu që do shkojmë së bashku në festival, por edhe të gjithë shikuesve të emisionit Pasion e Profesion dhe njerë datat si rikujtim, por gjithashtu mund të informohen besoj edhe në rrjetet e juaja sociale. Do me thonë datat janë 11 deri me 14 qershor. Këtë vit, 14 qershor në pej. Urdhëni edhe ta provojmë edhe ushqimin e dy kuzhinierëve tonë fantastik, Pashtrikut dhe Liridonit, edhe i du komentet kështu të sinqerta. Ju bof mirë.
Gjithashtu t'ju tregoj që servimi i këtij ushqimit mrekullueshëm kaq çishëm është bërë në pjatat e Karaxha. Karaxha mund ta gjeni në Albi Mall, por gjithashtu të gjitha pajisjet këtu në Pasion e Profesion janë nga Karaxha. Kështu që nxitoni edhe shkoni merrni të gjitha pajisjet që ju duhen për shtëpitë e juaja, për kuzhinën tuaj dhe për servimin e tavolinave kështu kaq bukur. Gjithashtu mos harroj t'ju tregoj që dekori i kësaj tavoline është nga Flower Dice, një flower shop që mund ta gjeni në Prishtinë dhe të porositni lule shumë të bukura dhe gjithashtu edhe dekorin për eventet e juaja më të rëndësishme.